Zotit Pot Gorica, deri ku synon uh, të shkojë Serbia me këtë provokima apo me këtë pretekst? Po, uh, po prelemëron, le themi me, me vendosjen, pak të nëkshu si kur ka thënë, me vendosjen e ushtrisë uh, serbe, barikadat nuk po hiqen. Por sigurisht që vuqit që di që nëse do të ketë një hyrje të ushtri serbe në Kosovë do të ketë një reagim të me një hershëm të forcave, kjo nuk lejojt të forësave të, të këfori si pas rezolutus 12-24 që pas luftës nuk lejojt me ushtria serbet që të shkel në territorinë e Kosovës. Atre, për qëfar po e bën Aleksandr Vucic uh, gjitë këtë lëvizje dhe deri ku synon të shkojë? Po të ishojë gjërat pak më thellë vërën se Aleksandr Vucic po vërpron me një regji shumë të mirë menduar, pa më vërësi se dheri ku do të dalë dhe dheri ku do të qkojë. Në gjithë të përju dhe i ka qenë i lastuar i përëndimit dhe i birësuar i lindjes. Mm -hmm. Dhe gjitha kjo ka quar në atë që a i ka ditur të luaj edhe me përëndimit, për të marë fonde, për të kryuar bizneset fuqishme që të zhvillojnë Serbin, kjo nuk është mm -hmm. sigurisht, nuk është negative, por dhe të njëtën kohë ka qenë në këtë proporcion, në këtë simetri politike, edhe më shumë se ka me lindjen. Kjo ka bërë që vuqish një dojë kuptimi t'i ketë forcuar apozitat brënda vendit dhe të kërkoj edhe më shumë se kaxin. Në momenti që kë, a i ju kundërvu për ndimit për faktin, sepse nuk njoj, nuk ju bashkua për sankcionet kundër Rusis, doli paka shumë djali prang, prang prishës në këtë drejtim dhe po kështu ragojnë atë që thamë pak më për para, për të mos njohur dhe për të ju shmangur realizimit dhe implementimit të planit Franko-Gjerman të ci i cili gjithë një më shumë po bëhet dëtyrues. Êshtë një presion që bërë në Aleksandr Vucic? Kërë është një presion i hapur që bërë në aji, për qënë dhe në provokime, unë nuk bëndoj se aji mund të bëj aventurët të tila sa të të kalojë dhe kufirin, sepse e pare e di që nuk do të lejojnë, e dyta mm. do të ndeshet me një forës të armatosur që është shume sofistikuar, disa herë më fuqishme se sa gjithë armata që ka pa. Vucic, Po shtu edhe me reagimin e Kosovës. Kosovët është më ka institucione, është shumë institucione dhe mbrojzës dhe sigurisht konsoliduara, pa se ata nuk janë vënë dhe nuk duen vënë në provën e balëfashimit. Por gjithës si kjo nuk e pëngon?